Njoni, tu punu kamarier. Tu punu kamarier, kur është një rus. Rus? Tak, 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 tu hez. Dhe, që një rus, ajo, o, vjen, hëp, hen në kafes, edhe ullet. O, të kamarier, hen përna, të ta, ma bjen një birë. E, qëfar birë, mërë të rus, ku jen ishë? Dhe, të mas pari nuk jem rus, po jem rusak. Lutna, bën e dalimin, ajo, të tani dhe njërës. E, ja, qite, ka qite, ja, qite. Sko ke rusak, njejt. Qaja, po, të të kujtë, ullë që të me mu, të ta s'pom një, të ku ku me të njëftë, rësaka njët jeni, që ta, shukë ta, dhe me, jo, jem rësak, të të kojsh jena, të nga të me ty, a jem lamellën të ceti, po, katin e tretë, po, dhe unë jem katin e tretë, të dira 27, unë jem 26, që, që bënd të, dhe unë e punoj, dhe me, moleraj, ly, rësake. Po, a, po, po, punoj që 10-15 vjetë e kem firmën me vlazni, punojna. Ata punojnë me kësi gilindera, shpizu në punoj me moler. Aj, që nisin mua bet, kjo me rosakon, dhe në interesant. Të vjen me një rosak, po, po mua bet. Një avë, dy avë, tani, nësona i lokalin gjithë, mu vjen qatë në qatë lokal me hangën, me pi, op. Kur një dit, kë kamarjeri një ndri, op, po vjen cirko. Dhe, edhe, e shre këtë rosakon, do, ej, rosak, pa, pa, qka. A dhe qka, thët, mirë, dhe thët, e kom një lajmë të mirë, dhe qka, po vinë, thët, cirku, kopës të zëllëgjek, e to, a dhe në krejt, me kopës zëllëgjek, me cirk, po vinë, dhe, a dhe, po, po dhe, po vinë, a dhe, ata, kopës të këto krejt, a dhe, po vinë me shatora, me, a dhe, po, edhe, po edhe, nëse janë kopës të krejt, aty, vinë me shatora, me ato qodra, me, unë me moleraj punaj, unë qka kam lidhe me ta. Ja, mu të marru, ke. Shtë për të të të. Ja, që ta drenu zhë, ja, ja, unë jam e gajtë.